mua është kënaqësi e veçantë që marr pjesë në këtë prezantim të kandidatës sonë të përbashkët të Aleancës për Shqipërinë Evropiane, të Zamir Aramit, si kryebashkiake e ardhshme e bashkisë së re të Gjirokastrës. Njëkohësisht dua t'ju uroj të gjithë gjirokastritëve dhe për mbarësi për festivalin që do të çelët sot, që është një ngjarje shumë e madhe jo vetëm për Gjirokastrën, po për gjithë vendin. Dhe dua të shpreh besimin në tim që Zamira do ditë të vazhdoj gjithë ato projekte të cilat i përmëndi në mënyra që lëkuente miku im kryebashkiaku aktuali Gjirokastrë Zoti Bime, të cilat do t'ja ndryshojnë krejtësisht pamjen Gjirokastrës në funksion të pasurimit të atyre vlerave të shkëlqyera të trashëgimisë kulturore dhe historike që Gjirokastra ka, po edhe në funksion të rritjes standardit të jetesës dhe të mirëqenies të gjithë qytetarve Gjirokastrit. Unë pata kënaqësinë para disa ditësh të shikoja parkun e Virojt, një projekt tjetër i cili është në zhvillim sipër, që do t'i japi një frymarrje, një hapësirë krejt tjetër gjithë bashkisë së re të Gjirokastrës, me ambiente të jashtëzakonshme të cilat do të shërbejnë gjithë gjeneratave, që nga fëmijët e deri tek të moshuarit. Dhe në këtë drejtim jam i bindur që zgjerimi i hapësirave të bashkisë Gjirokastrës do t'i japi mundësi kryetarës së re të bashkisë dhe këshillit të ri të bashkisë që të bëjnë të gjitha ato politika që ka qenë e pamundur të bëhen deri tani, për shkak sepse shtohen resurset, shtohen kapacitetet dhe njëkohësisht sepse mbështetja e qeverisë dhe kryeministrit Rama, siç u shpreh këtu dhe nga kolegët më parë, ka qenë e jashtëzakonshme dhe do të jetë akoma më fort në të ardhmen. Sepse çdo investim Gjirokastër është jo vetëm i vonuar në pikpamjen e detyrimeve që gjithë qeverit ka ndaj Gjirokastrës, ndaj një harrese, ndaj një braktisje që ka të bëjë me historinë tonë kombëtare, me kulturën tonë kombëtare, me trashëgiminë tonë kombëtare, por dhe çdo investim këtu është plotësisht i merituar dhe është plotësisht i motivuar, i justifikuar, sepse sjell një vlerë të shtuar jo vetëm për Gjirokastritët, por sjell një vlerë shtuar për gjithë zhvillimin e ekonomisë sonë kombëtare. Jo rastësisht Gjirokastra është një destinacion kryesor për gjithë turistët që vizitojnë Shqipërinë dhe gjithnjë më shumë po bëhet më e kërkuar. Kjo do thotë se duhen shtuar investimet, duhen shtuar të gjitha përpjekjet për të nxjerrë më në pa të gjitha ato vlera të këtij qyteti të jashtëzakonshëm. Dy fjalë për Zamirën. Ju e njihni më mirë se unë, sepse ajo është Gjirokastrite si ju, por unë e çmoj shumë Zamirën për atë eksperiencë bashkëpunimi që kam me të, për arsye sepse është jashtëzakonisht sociale, jashtëzakonisht njerëzore dhe është gjithmonë pozitive në marrëdhënie me të gjithë. Por njëkohësisht Zamira është edhe shumë e saktë, duke qenë se ka qenë edhe pedagoge e shkencave të sakta, dhe jam e bindur që e tillë do të jetë edhe në të ardhmen dhe në detyrën që ju do ta mbështesni. Dhe elementi tjetër që dua të theksoj është që kjo mbështetje që ju do të jepni për Zamirën është tregusi një emancipimi të gjerë të gjithë komunitetit tuaj, të mrekullueshëm dhe qytetar, sepse ne vim nga Saranda ku prezantuam një kandidate, siç është Floriana Koka për kryebashkiake. Kemi qenë para pak ditësh këtu, kemi mbështetur dhe prezantuar mjekën e nderuar të Libohovës Luiza Mandi që e kemi këtu. Tani vim për të mbështetur Zamirën këtu e do të vazhdojmë në shumë bashki tjera të Shqipërisë ku ne jemi krenar si Aleancë për Shqipërinë Evropiane që kemi dhënë një mbështetje maksimale promovimit të grave dhe të vajzave në detyra kaq të rëndësishme, duke treguar besimin që ne kemi tek aftësitë e tyre, tek zotësitë e tyre dhe tek ajo që ato mund të bëjnë për komunitetin. Prandaj ju ftoj të gjithëve të votojmë për Zamira Ramin, sepse është një kandidate vërtet me shumë vlera, ashtu sikurse
të votojmë për aleancën për Shqipërinë Europiane, sepse ne jemi një fuqi e madhe, jo thjesht për të fituar, po për të transformuar bashkitë tona dhe vendin tonë.